Hoxh, ja kam nis të falem, është e vetmja në shtëpi që falet. Si t'i bëj edhe këta të falen? E lusë Allahun e lartësuar që të forcoj, e lusë Zotin e gjithësisë që t'i udhëzoj edhe familjarët e tu. Të këshilloj që sa më shumë lutje, sepse Allahu i lartësuar është ai që udhëzon kënd të doj. Prandaj, lute Zotin e gjithësisë që t'i udhëzoj, t'ua mundësoj edhe atyre ta falin namazin. Po ashtu, krahas lutjes normal edhe këshilla. Këshilloj, sepse namazi është shtylla e dytë e Islamit, është puna e parë për cilën do të pyetemi në botën tjetër. Është lidhja e robit me Zotin e gjithësisë. Kush i fal 5 vakte i premtohet atij xheneti. Është mirësi pra për robin. Kështu që lutje edhe këshill. Allahu i ruajt.